Partia Demokratike ka lançuar sot platformën e saj kundër korrupsionit dhe oligarkisë. Në thelb të saj qëndron ndryshimi i ligjit antimafia duke forcuar atë në disa aspekte bazuar në modelin britanik. Jorida Tabaku bëri një bilanc të tenderave të dhënë pagar nga qeveria Rama në këto 5 vite, ndërsa për herë të parë Partia Demokratike përmendi me emra oligarkët që sipas saj kanë kapur shtetin. 39.000 kontrata tendera janë zhvilluar gjatë 5 viteve të fundit. E çudia më e madhe është se një në 3 tendera është dhënë pagar. Po thuajse 2100 tendera janë dhënë për klient, për miq të drejtë për drejtë që lidhen me Ramën, 252 milion euro. Për ish-zëvendësministrin e financave Florion Mima, abuzimet në këto 5 vite shkojnë sa gjysma e buxhetit të shtetit, ndërkohë që borxhi publik vazhdon të rritet me ritme të shpejta. Shifra totale që ne kemi arritur të mbledhim dhe t'ju anxhirim sot përpara jush është 2.2 miliard euro. Borxhi publik rrezikon të shkojë në afër 88%. Pika kryesore e propozimit të Partisë Demokratike është sekuestrimi i të gjitha pasurive dhe asetëve të përfituara në mënyrë të palishme me anë të tenderave korruptive apo PPP-ve nga biznesmenët e lidhur me qeverinë. Por si do të bëhet kjo? Para është anulimi apo shfuqizimi i aktit apo kontratës publike. Së dyti, konfiskohet çdo gjë e fituar në mënyrë të kundralishme. Dhe do të nënshtrohen konfiskimit. Pasuria e zyrtarëve publik të përfshirë në procedurat e nënshkrimit apo miratimit të akteve ose kontratave publike. Sekuestrimi i pasurive do të jetë një proces i shkëputur nga ai penal, që do të thotë se edhe nëse personi nuk do të dënohet, konfiskimi i pasurisë do të bëhet. Për Selim Blu, ky është një ligj i jashtëzakonshëm, pasi edhe situata në të cilën ndodhet vendi është e jashtëzakonshme. Parat që do të sekuestrohen këtyre biznesmenëve sipas kryedemokratit Basha, do të rikthehen përsëri shqiptarëve. Gjithçka që është marrë me të padrejtë qytetarëve shqiptar, buxhetit të shtetit, pasuritë publike, t'ju merren atyre që i kanë përfituar me të padrejtë dhe t'ju kthehen njerëzve. Për t'u vënë në jetë ky propozim i Partisë Demokratike duhen bërë ndryshime ligjore që kërkojnë edhe votat e mazhorancës. Por përsa kohë opozita vazhdon bojkotin dhe si kusht për rikthimin e saj në jetën parlamentare ka vendosur miratimin e projektit të saj për vettingun e politikanëve, mbetet ende e paqartë mënyra e implementimit të kësaj platforme.